Ju përshëndes. Amerika ka vendosur që të kontrollojë telefonat tanë 24 orë. Pra, dashje apo pa dashje, do t'ja apo nuk do, 24 orë. Tani, ky software që kanë vendosur quhet Pegasus, por nuk është problemi vetëm Pegasus, tani do t'ju tregoj disa sekrete që duhet të dini. Nëse e mbani mend, para ca kohësh kemi folur për një pop-up që hapet. E mbani mend, me fjalë ti telefonin e la aty, në momentin që ti e lë mbi një tavolinë dhe ti fillon dhe flet, hapet një pop-up që dëgjon zërin tënd që ti flet. Dhe nga i moment po flas për smartphone këtu, me fjalë për telefonat smart, sepse ata janë telefona që kapin zërin dhe kanë disa software kompleks. Dhe ti në moment që flet, ai hapet ai pop-upi që tregon se çfarë dëshiron ti. Pra ti nëse do të flasësh me telefonin ose nuk do të flasësh me telefonin, hapet ky pop-up. Në disa raste ky pop-upi nuk hapet fare. Me një fjalë është kripto, është i fshehur, por sidoqoftë telefoni të dëgjon. Pse po e them këtë? Sepse telefonat në përgjithësi janë përgjues. Pra në momentin që u shkëput bateria nga telefoni, u vendos që të u shkëput bateria, pra e hoqën baterin, u vendos nga i moment që të bësh një kontroll total i të gjithë njerëzve në mbar botën, sepse të gjithë do të shkojmë në digital wallet, pra në telefonin digital që kontrollon çdo gjë. Çfarë bën ky telefon? Ky telefon, përveç se kontrollon jo vetëm fjalët e tua, por edhe mesazhet. Duhet të dini që për shembull kriptografia, që disa mendojnë që nuk i kapin sepse dërgojnë mesazhe dhe jo me zë, është ajo që është më e paguara. Deri tani për shembull funksionon, mund të kushtoj prapërsisht një $600 milion, një gjë e tillë. Më falni, $6 miliard. Për momentin, kriptografia, po flas për mesazhet. Pra, ndonse ju, sepse mesazhet janë të ndara, ndonse ju duket juve që është e njëjtë me telefonin me fjalë me zë, janë të ndara. Pra, mesazhet janë të ndara, me fjalë edhe mesazhistika që quhet, janë të ndara qoftë në emaile, qoftë nëse keni vëre ka kontakte direkte në emaile, por edhe nëpërmjet emailit. Të gjitha këto shkojnë në një database dhe të gjitha këto informacione që shkojnë në database përpunojnë dhe pastaj seleksionohen nga fjalët që ti thua. Ndokush nga ju do thotë, po unë s'kam bërë asgjë, s'më intereson më. Nuk është kështu, sepse pikë së pari, edhe sikur mos keni bërë asgjë, ju jeni të kontrolluar 24 orë, teksa jeni me gruan tuaj në momentet intime, teksa jeni me fëmijët tuaj që i qortoni, teksa jeni me shokët dhe miq që flisni edhe për budallëqe, për të buzëqeshur apo për të bërë hodha bombën apo ku ta di unë, të gjitha këto seleksionohen. Bile duhet të dini që të gjitha platformat, duke filluar që nga Google, YouTube, Facebooku, Instagrami, TikToku, që të gjitha këto platforma janë të detyruara që nga momenti që, sepse ligji u vendos në vitin 2022. Pra Amerika vendosi në vitin 2022 që të gjithë duhet të jenë të kontrolluar, vitin 2022. Tani, është apo s'është një social media evropian, amerikan apo çfarë është, nuk i intereson Amerikës. Amerika do të kontrollojë çdo gjë. Dhe sipas gjasave, bazat e kontrollit shkojnë që të gjitha në një vend në Oqeanin Atlantik. Dhe po thoshja që të gjithë këto kompani të mëdha janë të detyruara që të çojnë të gjitha të dhënat në këtë sistem, pra t'i dërgojnë automatikisht. Çdo të thotë kjo. Për shembull, sistemi ky Pegasus gjendet software-i është për të mbledhur informacionet. Nga momenti që i merr informacionet, po të shikoni edhe algoritmet janë njësoj. Pra algoritmi i TikTokut, algoritmi i Facebookut, i Instagramit, i YouTubeit janë njësoj. Me fjalë, nga momenti që ti bën diçka, shkon ajo video ose nuk shkon. Nëse nuk shkon, nuk shkon te asnjë. Nëse shkon te të gjithë. E kuptoni se pse? Sepse është i njëjti sistem, i njëjti algoritëm, pra i përdorur nga një njeri, pra nga një sistem. Dhe ky sistem, siç ju thash, ky Pegasus, merr të gjitha informacionet, i transformon këto, i merr i çon në database, pastaj i transformon. Tani, pse po mblidhen këto informacione? Pikë së pari njëherë për të shmangur problemet, për të shmangur kriminalitetin, për të shmangur vjedhjet në përgjithësi të parave, të bankave etj, sepse mjafton. Për shembull, tani është një lloj software që futet pikërisht te ky Pegasus që bën diçka tjetër. Nëse për shembull në një vend ka ndodhur një vjedhje, dëgjojeni këtë sepse kjo nuk është fantazi, është diçka reale. Nëse në një vend ka ndodhur një vjedhje, në një bank, për shembull, dhe nuk kanë gjetur se kush e ka vjedhur bankën. Shikoj çfarë bën një
lloj programi. Kap në një rrjet total aty ku është për shembull në qytet. Në atë qytet kap të gjitha informacionet që janë të gjithë njerëzve, mesazhe, komente, zëra, të gjitha këto transformohen në këtë database-in për të seleksionuar të gjitha këto dhe për të ngushtuar rrezen e kërkimeve. Dhe rrezja e kërkimeve shkon në disa pika, pra në disa si i quajnë këta jo subjekte, nuk më vjen tani në anglisht, dhe kur shkon në këto në 10 për shembull, në 100 nga këta 100 seleksionohen 50, nga 50 seleksionohen 10. Dhe tek këta të 10 pastaj futet prokuroria ose futen hetimet që të kërkojnë se kush është fajtori. Dhe ju garantoj që me një sistem të tillë është e pamundur që ti të mund të shmangesh. Sot për shembull nëse keni vënë, çdo lloj gjëje që të bësh të kapin brenda një dite. Ose ndoshta do zgjasë 2 ditë, por jo më shumë. Pikërisht pra sepse është një sistem tepër kompleks që lidhet pikërisht pra me këto softwareat, me këto kërkimet që bëhen të inteligjencës artificiale, që e ngushton atë rrezen e kërkimeve, një hetim për shembull, dhe e bën që të zgjidhet në një kohë shumë të shkurtër. Tani, kjo fillimisht është bërë për njerëzit e thjesht, okay? Sepse ata që e kanë përgatitur për kokat e mëdha, nuk e kanë përgatitur për njerëzit e thjesht, por për momentin kapen edhe njerëz të thjesht. Derisa kur të vi momenti i duhur, pra kur të shpërthej ai momenti i madh, nëse mbani mend është thënë dhe në Bibël dhe në Kur'an dhe në tekstet e tjera antike, kur të vi momenti, të mëdhenjt do t'i shtypi populli. Pra gjarpërinjtë e mëdhenj do shtypen nga populli, oligarkët dhe gjithë këta, pikërisht pra nga ky lloj sistemi. I shpikur kush e di nga kush. Disa thonë që është një mendje që nuk është njerëzore që ka bërë një krijim kaq të madh, qoftë inteligjencë artificiale por atyre sisteme, që të bëj të rrëzoj disa pushtete dhe pushtetarë që kanë këtu prej vitesh dhe kërkojnë gjithmonë dominimin e njerëzimit. Ka të tjerë që thonë që është dëgjalli, pak rëndësi ka. E rëndësishme është që populli i thjesht, me fjalë, nuk është se sa vjedh populli i thjesht, vjedhin ata të mëdhenj, apo jo. Megjithatë doja t'ju informoja sepse duke filluar nga tani e tutje, çdo gjë është e seleksionuar, e monitoruar dhe e kontrolluar 24 orë në telefonat tuaj. Dikush nga ju mund të thotë që po mirë, si do t'ja bëj unë, sepse ka nga ata që nuk duan të jenë të përgjuar. Nuk ka asnjë shans që të mos përgjohesh, sepse edhe sikur ti mos kesh telefonin, pra telefonin celular, po se thua ti nuk dua të kemi celular smartphone, ose smart me fjalë inteligjent, por dua ta marr një telefon normal, pa rëndësi ka, sepse ke skedën aty, ke numrin e telefonit, dhe të gjitha zëri yt shkon. Pra edhe ti mos kesh mesazhe, dhe mesazhet, sepse ata të vjetrit sidoqoftë kanë mesazhe, por mesazhet dhe zëri që ti emeton, që ti përçon nëpërmjet atë telefoni, të gjejnë kudo qofsh dhe çfarë do gjë të bësh. Shiko, ato mafiozët e viteve 90 që flisnin vetëm ose komunikonin vetëm me shenja kështu, kanë marrë fund ato, sepse sot mund të shikojnë edhe nëpërmjet murit se çfarë bën. Është e vërtetë kjo? Nuk janë teori konspirative. Megjithatë do dëshiroj një komentin tuaj, çfarë mendimi keni ju? Nëse çfarë telefoni përdorni, çfarë sistemesh përdorni për të ruajtur, por që të mbani mend që këto sisteme është e pamundur që të shmangesh. Thjesht për informacion, çështje diturie. Kalosh një fundjavë të këndshme, ju përqafoj.